Për të patur një territor të pastër, nevojitet jo vetëm ndërgjegjësimi qytetar, por edhe angazhimi institucional, si me pastrimin, ashtu edhe me sigurimin e të gjithë infrastrukturës së nevojshme. Bashkia Vaudesi, duke ndjekur këtë parim, ka ndërhyrë në fshatin Shelqet për të plotësuar me kontenjer të mbetjeve urbane të gjithë këtë territor. Kazanet e vjetër janë zëvendësuar me ato të rinj prej plastike, që do të mundësojë një mjedis më të pastër dhe shërbim më cilësor nga firma pastrimit. Drejtori i shërbimeve publike në këtë bashki, Shefi Gerbeti, duke vlerësuar nismën, ftoi komunitetin të jetë bashkëpunues duke i ruajtur kazanet nga dëmtimet, si dhe duke mos hedhur mbetjet në tokë. Ai gjithashtu u ndal edhe tek investimi që do të pasojë në Shelqet, siç është ai ndërtimi të një trotuari për këmbësorët. Njëkohësisht, në fundet të bashkisë Vaudesë, në fshatin Shelqet do fillojnë edhe një trotuar me gjatësi rreth 200 metra që është nga hyrja në fshatin Shelqet nga rruga Vaudesë dhe deri tek ura, rreth 200 metra është një trotuar që do bëhet me fondet të bashkisë Vaudesë. Kjo gjithmonë nën kujdesin e kryetarit të bashkisë dhe me angazhimin e plotë të gjitha strukturave që janë në funksion të kësaj pune, në mënyrë që të plotësojmë dhe të krijojmë sa më mirë kushte për një jetesë normale dhe sa më të qetëruar në fshatin Shelqet. Në këtë muaj, grupet e punës së bashkisë në Vaudes janë angazhuar të jenë të pranishëm në terren për të marrë nevojat e komunitetit, si dhe për të ndërhyrë aty ku problematikat janë më të mëdha. Pastrimi mbetet një sfidë që kërkon angazhimin e të gjithëve pa përjashtim.